Titulli e premti a e zez i përdorur nga Corriere dello Sport ka shkaktuar mjaft polemika në prag të ndeshjes mes Interit dhe Romës. Gazeta Italiane nuk e mendoi mirë përdorimin e kësaj fraze dhe tani është në qendër të kritikave, pasi akuzohet për racizëm. Për të folur më shumë për fenomenin e racizmit në futboll, do të zhvillojmë një bisedë në studio me mua gazetari sportiv Jurgen Zela. Jurgen, përshëndetje. Pse nuk arrijet të kontrollohet fenomeni i racizmit në impiantin e fushës, pasi duket sikur precedentet sa vinë shtohen? Është e vërtetë që numri i rasteve të racizmit në impiantet sportive, konkretisht në arenat e futbollit, po vjen në rritje, pavarësisht se UEFA shpeshherë ka aplikuar politika të ndryshme për të parandaluar apo për të minimizuar situatat e racizmit. Në rastin konkret, Italia është një nga zonat që preket më së shumti nga racizmi, janë të shumta rastet, por ky duket se është një fenomen që prek më shumë kontinentin e Europian, pasi lojtarët me ngjyrë mund të themi se janë ata që e vuajnë më së shumti dhe shpeshherë vjen në qendër të vëmendjes, ndoshta edhe nga media dhe nga opinioni publik, duke i kurzuar një farë mënyre, dhe situata që ndodhi në Itali është një precedent që nuk ditë ndalet, për shkak se më parë është edhe Balotelli, një lojtar tjetër, kemi precedent në Maltzi, në Bullgari, në nivel kombëtar që është shfaqur racizmi. Dhe me që përmendë mediat, sa ndikojnë tot fundit në trajtimin e këtij fenomeni? Është vërtet ndoshta një pikë delikate, si në rastin konkret me gazetën italiane Corriere dello Sport, që sot është prezantuar me një titull që nuk ishte as pak i kënaqshëm, apo ka nxitur reagimin e shumë futbollistëve të cilët e kanë konsideruar një racizëm të pastër kashityre. Është shumë rëndësishme që vetë gazetarët apo mediat në kontekstin e përgjithshëm të jenë shumë të kujdesshëm me frazat që përdoren apo me fotot ilustruese, pasi mund të keq interpretohen dhe mund të nxisin ndoshta opinionin sportiv që të shtohet numri i këtyre episodeve. Falenderoj, Jurgen.